Edhe pse prostitucioni do të mbetet një aktivitet i ligjshëm, qeveria franceze miratoi projekt ligjin që parashikon gjoba minimale prej 1500 eurosh për personat që paguajnë për marrëdhëniet seksuale. Shumë protestues, shumica e tyre femra, kanë dalë kundër këtij ligji duke mbajtur protesta të mëdha në Francë, pasi sipas tyre ky vendim cënon të drejtat e njerëzit. Bazuar në statistikat e Ministrisë së Brendshme, prostitutat me komsi jo franceze përbëjnë 80-90% punëtorëve të seksit në vend, ku shumica prej tyre janë viktima të rrjeteve të trafikantëve. Ministria për të drejtat e femrave, Najat Valo Belkacem, është një nga mbështetësit më të mëdha të këtij ligji, pasi sipas saj, prostitucioni është i papranueshëm. Kritikët e ligjit shprehen se një vendim i tillë nuk do të ketë shumë impakt, pasi mbijetesa e prostitutave varet nga pagesa e klientëve të tyre dhe ato do të mbrojnë klientët në të gjitha rastet. Kundërshtarët e tjerë të projekt ligjit e konsiderojnë atë si një paragjykim dhe këndvështrim maskilist. Projekt ligji duhet siguroj votat e mjaftueshme në Senat që të hyjë në fuqi. Qeveria franceze po përballet me qendrime dhe protesta pro dhe kundër tij.